Fortifikimet e antikitetit të vonë dhe mesjetës në Shqipëri, qytete, kala, fortesa dhe kështilla vinë për mes botimit më të fundit të Berk në një liber. Arkitekti Artan Shkreli rëfen rëndësin e studimit të profesor Gjera Karaiskajt, i cili vjen në Shqip për her të parë 10 vite pas botimit në Gjermanisht. Shkreli na tregon kushtet historike që kanë mundësuar lindjen e qytetrimeve dhe kështillave, funksionet e këtyre fortifikimeve, strukturat dhe elementet ndërtimor, roli që kanë luajtur në rrethimet e Durrësit, Shkodrës dhe Krujës, deri tek përshtatja e tyre për turizëm kulturor në ditët e sotme, duke ruajtur vlerat monumentale. Zoti Shkreli, mbas botimit para 10 vitesh në Gjermanisht, vjen për herë të parë në Shqip libri Gjera Karaiskajt, Fortifikimet e Antikitetit të Vonë dhe Mesjetës në Shqipëri. Duke qenë se si specialist i trashëgimisë, por nga ana tjetër edhe si njeri i fushës që ju jeni marrë edhe vetë personalisht, unë do doja që të bëmim një përmbledhje se si ka nisur fortifikime, cila është pjesa historike përsa i përket vendit tonë. Shqipëria bën pjesë në një rajon geografik ku zhvillimi i qytetrimeve ka qenë që në kryet herës. Dhe më thënë, kemi parasysh që pjesa me madhe globit ku ne jetojmë, Ekumenosi, pra pjesa e banuar e globit, është pjesa me madhe zbulu shumë vonë. Përse ajo pjesë e cila kanë lindur qytetrimet, e vjetra në kuptimin e vërtet të fjalës qytetrime që ka të bëjë me krimin e qyteteve, Shqipëria ka bërë pjesë në atë pellë, në atë rajon, që për fat edhe të pozicionit geografik edhe të njerëzve që kanë jetuar në këtë territor, kanë patur veprimtarinë ndërtimore, që me fillimet, që me agun, po themi, të krijimit të qytetrimit. Neve kemi gjurmë të qytetrimeve që 100.000 vjet para erës sonë në xhar të Sarandës për shembull, flitet për kohën e vjetër të njeriu të gurit dhe pastaj me radhë pas një boshllok historik deri në ditët tona. Ndërkohë që duke ndjekur, po themi në një mënyrë apo një tjetër, një kronologji koherente, që do thotë me qytetrimet e botës, me qënë se jemi ndodhur në atë rajon të Mesdheut, që Mesdheu është kërthiza e qytetrimeve, edhe e religioneve të mëdha, po dhe perandorive të mëdha të kohës, pra flasim për Mesdheun, të cilat kanë zonësuar njërën bas tjetërës ku teritori shqiptar ka bërë gjithmonë pjesë në këto perandori dhe në momentet të caktuara ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme e këtyre perandorive. Shumë e rëndësishme jo vetëm pikpamje territoriale, por shumë e rëndësishme në pikpamje të rezursit njerëzor që është vënë në funksion të këtyre perandorive që në momentet caktuara stoku njerëzor i këtij territori ka udhëhequr, ka shkuar deri në majat më të larta të këtyre qeverive ose ka pasur një rol të dorës së parë në administratat e tyre. Thënë kjo, po themi edhe ajo çka njerëzit prodhojnë, sepse në fund fundit urbanistika apo arkitektura dhe në rastin konkret fortifikimet nuk shprejnë gjë tjetër veç se sistemet politike të cilat ndrohen, domethënë janë shprehje drejt për drejtë sistemeve politike. Kështu që në një mënyrë apo në një tjetër, çka ne trashëgojmë nga e kaluara gjatë gjithë këtyre shekujve, janë shtresëzime të qytetrimeve të ndryshme, qytetrimi po themi klasik, qytetrimi bizantin, qytetrimi osman, qytetrimi europian, kuptimin e influencave më vonë me largimin e perandorisë osmane, ai po themi austro-hungarez, edhe për të ardhur në qytetrimin e ditëve tona, që në një mënyrë apo një tjetër është qytetrimi po themi euroatlantik. Që nga fillesat, si ka ndryshuar funksioni i këtyre fortifikimeve? Fortifikimet kanë qenë godinat që janë investuar më tepër, sepse kuptohet që shpenzimet më të mëdha të një shoqërie shkojnë për fat të keq, për luftën dhe mbrojtjen. Kështu që fortifikimet kanë qenë një pjesë ku ka dalë më pa edhe arti i ndërtimit, po dhe teknologjia e ndërtimit, ana tjetër, dhe janë bërë shembull i futjes së të po themi të teknikave të fundit ndërtimore, të cilat pasi janë përdorur dhe ndërtimet civile, kuptohet. Tek ne kanë hyrë fortifikimet në kohën kur ato kanë evoluar, kanë hyrë që në fillim në Shqipëri, domethënë hiq disa periudha anakronizmi siç janë kështjellat Ali Pashë të Pelenës, të cilat lindin shumë më vonë se sa duhet lindin për tipologjinë që i kanë, por nëse flasim për periudhat e rëndësishme historike botërore, në Shqipëri janë bërë dhe këtë Gjeraku e shpjegon fort mirë, unë vetë nga Gjeraku e kam mësuar vite më parë një gjë të tillë,
është bërë pasqyra e ndryshimit të teknologjisë mbrojtjes dhe të bërjes së fortifikimeve shumë nga kështjellat cilat gjenden në Shqipëri, që nga antiketeti deri sot. Kjo lloj pasqyre nuk ka të bëjë me madhësinë e kështjellës, nuk ka të bëjë as me rifiniturat e kështjellës, sa ka të bëjë me elementë të veçantë të teknikave të mbrojtjes, të teknikave, po themi, të përdorimit të armëve të reja që lindin, si ndryshon kështjella për shembull me kalimin nga periudha e bronzit në periudhën e hekurit dhe si kalon, si ndryshon kështjella me futjen e armëve të zjarrit, që prapë kemi ndryshime fortifikimet dhe natyrisht si ndryshojnë këto me futjen e artilerisë moderne, do të thënë që shndrohen po themi nga kështjella tradicionale në bunkerët me betonarme. Dhe natyrisht zhvillimet e fundit që këtu nuk preken sepse Gjeraku në këtë libër flet për fortifikime deri në mesjet, si kanë ndryshuar dhe teknikat e fortifikimeve me armët bërthamore dhe armët kimike, do të thënë cilat gjatë luftës ftohtë u ndërtuan dhe fortifikime kundër këtyre armëve të Shqipërisë. Libri Gjerakut rrok një periudhë e cila është që nga antikiteti i vonë dhe me antikitet të vonë ne kemi parasysh periudhën në terma të tjerë dhe paleokristiane, periudhën kur bie perandoria romake, mbas rënies perandorisë romake, po themi dhe shekujt e parë të perandorisë bizantine dhe deri në përfundimin e mesjetës, e kohës mesjetës. Mesjeta në Shqipëri, ndryshe nga një pjesë e madhe e vendeve të Europës perëndimore, zgjat më tepër se sa atje dhe deri diku merr po themi futen dhe fortifikimet Ali Pasha të Pelenës, me fjalë me këtë periudhë merr fund dhe mesjeta. Dhe ky har kohor përfshihet në këtë libër, i cili për hir të vërtetës është një libër mjaft voluminoz, i cili botohet për herë të parë në Shqipëri. Ju e cekët pak, por ai do doja të ndalni pak më gjërësisht është edhe si kanë ndikuar këto fortifikime të rrethimet që janë bërë në qytetet shqiptare, qoftë në Durrës, në Shkodër apo edhe në Kruaj tre herë. Rrethimet që përmendni ju janë rrethime epokale, do të thënë janë rrethime ku përplasen dy botë, janë ato lloj rrethimesh të cilat për shembull në enciklopedi po themi Durrësin, Krujën dhe Shkodrën, dhe unë po i ri këtyre tre rrethimeve pavarësisht se ka rrethime plot. Rrethimi i Durrësit u bën në momentin kur për herë të parë që nga koha e Romës antike perëndimi sulmon lindjen. Pra kemi zbarkimin e normandëve në perëndorinë bizantine, ku ata marrin qytetin e Durrësit, është rrethimi i famshëm i Durrësit, i cili që nga koha Jul Cezarit nuk kishte parë një rrethim, domethënë të këtyre dimensioneve, që nga koha luftës civile ku Cezari ndeshet me Pompejin, dhe kemi rrethimin e normandëve të cilëve trondisin në themel perandorin bizantine në kohën e Aleks Komnenit. Ngjarjet e këtij rrethimi janë përshkruar dhe tek Aleksiada e Ana Komnenës dhe na japin një panoramë shumë të qartë kronikat e kohës se çka qen Durrësi në atë kohë dhe si funksiononte sistemi fortifikimi të qytetit. Normanët arritën ta marrin qytetin me një teknologji sulmuese shumë moderne për kohën. Ata krijuan disa kulla të veçanta lëvizse, të cilat u kombinuan edhe me elementë të tjerë luftarak që njiheshin. Këto kulla ishin të një madhësie dhe të një konstruksioni, të cilët i përshtateshin qytetit të fortifikimit bizantin të Durrësit, kryesisht në pjesën e tij të ulët, sepse qyteti kishte pjesën e lartë dhe pjesën e ulët. Megjithatë, Gjeraku shtjellon edhe se si ishte e fortifikuar Kruja, sepse në kohën e Krujës kemi daljen e barutit, gjë që nuk ishte në fortifikimin normand. Kruja u rrethua nga vetë sultani më agresiv, po themi, që ka patur perandoria Osmane, që ishte Mehmet Pushtusi, Mehmet i dytë, dhe nuk u mor dot. Pra këtu nuk flitet vetëm për aftësinë mbrojtëse të Skënderbeut në nivelin e po themi e trupave elit të cilat mbronin qytetin e Krujës dhe as përdorimin e pushkëve të cilët futeshin për herë të parë nga përdorimi nga perëndimi në Arbëri, në atë kohë kemi pushkatarë të cilët mbronin me pushkë, Bile Balaban Pasha vritet me pushkë. Domethënë mund të thuhet që njeriu i parë i cili është regjistruar me emër me mbiemër i vrarë nga arma e zjarrit nga pushka moderne, po e themi, ka qenë ai, por ai merr një plumb në fyt me fjalë dhe vdes më vonë. Legjenda do që vdes në Petrel ku u patngritë dhe tyrbja e Balaban Pashës. Ai tregon se sistemi fortifikimi të Krujës, mënyra se si ndërtoheshin kullat, Kruja apo Rodoni, ishin ndërtime kullash të cilat duhet i rezistonin gjyleve të topave. Pra hiqe dorë nga kullat katrore me seksion këndrejt dhe kalohet në kullat rrethore të cilat ishin të afta për t'i bërë rikoshet të gjyleve të plumbit, ndërkohë që kullat katrore me faqe, po themi, me faqe të drejtë,
bëheshin në një prej let e gjyleve të rënda, të cilat kishin filluar të përdoreshin në shekullin e 15. Përmendet pasaj qytetin e Shkodrës, aty kemi të bëjmë me artilerinë moderne, që është njëna motivet që ky qytet bie në një farë mënyre, pavarësisht qyteti zgjati shumë mbrojtësit, ka tregu një heroizëm, mund të jetë epopeja më e rëndësishme e shekullit 20, mbrojtja e qytetit Shkodrës, e cila u mbrojt me shumë kurajo nga mbrojtësit shqiptar dhe të kujton mbrojtjen e Shkodrës nga Loredani në shekullin e 15, kur u sulmua dhe ajo po nga Mehmet pushtusi, ku qyteti i Shkodrës ajo kështjell fal pozicionit të jashtëzakonshëm gjeografik dhe topografik, po themi, në mënyrën ku ndodhej, nuk u mbrojt dhe aq si rezultat i mënyrës se si që ndërtuar kështjella, sesa si rezultat, po themi, i manovrave dhe i mbrojtjes që i bën njerëzit. Kështu që rrethimi i Shkodrës nuk i dedikohet dhe aq, po themi, lavdia e saj mbrojtje fortifikimit, dhe kjo shpjegohet se sa, po themi, kurajos dhe aftësis mbrojtëse që patën luftëtarët brënda. Në ndryshim nga këto kështjela, ku kombinoj, po themi, teknologjit më moderne, për shumë kështjela e Rodonit, shpjegon Gjeraku këtu, në kështjela e Rodonit vijen re parimet më të fundit të fortifikimeve të zbuluara dhe të aplikuara në Itali, e cila ishte lider në nivel botëror për fortifikimet e reja kundër armëve të zjarrit, janë përdorur në kepin e Rodonit. Pra është, janë parimet, mua nuk më kujtohet emri i autorit italian, i cili citohet në libër, por janë parimet cilat ende sot mësohen në shkollat kur studiohen fortifikimet historike. Po përsa i përket risive që u futën nga vetë Anastasi në shekullin e 6, përpara rison deri tek Justiniani, çfarë mund të na thoni? Tani unë nuk do doja t'i zveloja të gjitha, po themi, sekretet në thonjza të librit, mënyra se si ndërtoheshin kullat dhe se si ndërtoheshin kurthet në përmjet portave të cilat dihet që do sulmoheshin, sepse janë pjesët më delikate të një fortifikimi, por realisht ky edhe stili që ka shkruar Gjeraku, një stili i cili grisht ta lexosh, nuk është ai stili, po themi, i mërzitshëm në thonjza akademik i adresuar për një numër shumë të vogël studiusish, të cilët e shohin vetëm teknikisht librin. Libri është një libër për mënyrën se si artikulohet, është i hapur edhe për njerëz të cilët kanë qasjen e parë ndaj kësaj discipline, jo thjesht monumentit vetvete, po dhe mënyrës se si lidhet monumenti me territorin nga njëra anë dhe me njerëzit nga ana tjetër, edhe me teknikat, sikur se thamë, evolucioni i teknikave mbrojtëse të fortifikimeve. Dhe Gjeraku këtu bën edhe një ndarje të fortifikimeve, ai ndan në qytete, qytetet e fortifikuar, muret, ledhet, mbrojtëse të qyteteve, qytetet në mesjet ishin brenda, ishin të rrethuara nga muret mbrojtëse, dhe vetëm ekonomitë rurale ishin jashtë mureve mbrojtëse, të cilat në rastin e një rreziku dhe ato vinin dhe futeshin brenda qytet bashkë me ushqimet dhe me nozullimet të tjera, i ndan në kala, të cilët kanë një karakter krejtësisht të ndryshme nga qytetet e fortifikuara, janë fortesat, që edhe këto ndryshojnë nga kalat, si dhe kështjellat. Ai shpjegon se cilat janë diferencat e këtyre dhe jo vetëm kaq, po bën edhe një lloj, po themi, krahasimi me të njëjtën ndarje që kanë për shembull gjermanët, ku ndryshe është burg, ndryshe është kastel, ndryshe është, pra dhe i ndan, duke përdorur dhe terminologjinë aty ku është e mundur, shqipet mirëfillt, aty ku nuk është e mundur, ka përdorur fjalë internacionale, që do të thotë jo një fjalë që e përdorin vetëm italianët ose gjermanët, por një fjalë që vërtet mund të derivojë nga italishtja, por që përdoret nga të gjitha gjuhët evropiane. Një të njëjtë, domethënë, ka qenë një kujdesshëm edhe në këtë pikpamje. Për çka që ndryshme gjatë periudhës fundit, veç mas ka pasur edhe ndërhyrje për sa i përket kalave të ndryshme dhe ajo i të doja të përmendja pikërisht ajo e Durrësit ku duhet bërë restaurimi, po bëhet ose mund të jetë drejt mbylljes, por ajo i të doja t'ju pyes ja as ky libër një guidë mirë edhe për ata punonjës që i ndjekin këto punime për mos devijuar nga origjinali dhe Atëre, libri nuk është një manual për restaurimin, mund të ishte edhe një manual se si duhet, të cila është, po themi, metodika. Po, nuk është një manual për restaurimin, nuk është një libër i cili ka pak a shumë, po themi, teknologjinë e restaurimit dhe të ndërtimit të kështjellave, nuk është në një mënyrë apo në një tjetër asnjë protokoll për mënyrën se si duhet ndërhyrë, por është një libër ku njohja e mirë e objektit dhe ky të rrit njohjen për objektin nxit
në drejtime të caktuara për fshirë mënyrën se si duhet restauruar, të shkohet drejt manualeve konkrete, se kjo është shumë e rëndësishme. Do më thënë të jep qelsa se ku të drejtohesh për restaurimin e elementëve konkret, duke nxjerrë pa cilët janë elementët më të rëndësishëm të një kështjelle. Që do thotë këta janë elementët më të rëndësishëm për të ruajtur siç janë original, dhe elementët cilët më vonë janë bërë shtesat për efekte ose të përshtatjes me kohrat që kanë ndryshuar ose për efekte të ndrimit të funksionit. Se do më një kështjellë ka lindur supozojmë për kështjellë mbrojtëse me kalimin e kohës shndrohet në rezidencën e një feudali, për shembull, dhe gjithnjë më tepër e merr karakterin më tepër të një muri rrethues të vilës apo të sarajit të feudalit sesa të fortesës e cila duhet mbroj, po themi, mbrojtja e mbrame që bëhet të vendit ku strehohet konti kapedan, për shembull, apo dizdari në rastin e kështjellave osmane. Kështu që në këtë pikpamje ky libër sigurisht që adreson mirë, adreson shumë mirë. Mund të them që vetë Gjeraku ka marrë pjesë në disa nga punimet e rëndësishme. Për shembull, në kopertinën e këtij libri ne kemi një pamje të vizatuar të kështjellës së Petrelës, Kalas Petrelës, kjo është pjesa e Kalas, jo e kështjellës, si është më ndryshe. Ku vetë po themi restaurimi i kësaj kullës qendrore, e cila shikohet nga njëra anë dhe përfundimi i asaj me konstruksionin prej druri, siç kanë qenë konstruksionet e mesjet mbi kullat e gurta, është realizuar sot kjo shërben si një restorant i vogël, po është realizuar pikërisht me një projekt të Gjera Karaiskaj, në atë kohë punimet i ndiqa edhe vetë, kam pas mundësin të ndjek nga afer edhe në një mënyrë apo një tjetër, jam marrë dhe me redaktimin e projektit të Gjerakut, por projekti është i Gjerakut mbështetur edhe në literaturën botërore, që do të thotë është një punë shumë profesionale e Karaiskajt, e cila është e mbështetur në ekspertizat botërore të kështjellave të ngjashme me simotrat e veta, qoftë gadishullin ballkanik, qoftë në gadishullin italik. Kemi parasysh që këto dy gadishull janë që kanë dhënë dhe kanë marrë në këtë drejtim. Kështu që për shembull këtu është edhe Gjeraku ka vizatuar në mënyrë hipotetike se si ka qenë edhe njëra nga kullat e vëzhgimit e ngjashme në një mënyrë apo tjetër me kullën e Krujës, bazamenti po dhe muret të cilës janë deri në një lartësi prej 2 metra sot, ku ai jep që si do të ishte, por nuk e ka parë të arsyeshme që kjo të ngrihet për të mos krijuar, po themi, një Walt Disney në kështjellën e Petrelës, por e ka parë të rëndësishme të kualifikoj njërën nga kullat për të krijuar idenë se si kanë qëndruar në territor gjëra të tilla, sepse elementet e drurit janë elementet e parë që humbasin, se druri është shumë fragjil në kohë dhe ngjitet elementi i gurit, po duke mos të dhënë idenë se si ka qenë një konstruksion i tillë. Kështu që mendoj që në pikpamjen metodike ndryrja që është bërë në Kalan e Petrelës ka qenë ndryrje shumë e mirë. Shteti vetëm duhet kontrolloj efektin që kanë privatët kur këto ambiente janë dhënë me qira dhe kjo ka qenë pikpyetja e madhe, a duhen dhënë, dhe nëse duhen dhënë, sa duhen dhënë, sepse dhe si ushtrohet kontrolli i institutit që mbron këto objekte në mënyrë që të mos abuzohet në momentin që dikush e ka në përdorim, ta ketë në përdorim vetëm për ato elemente të cilët janë dhënë ose janë shkruar në kontratë, por jo te i këtyre. Kështu që thëm kjo, mendoj që puna me kështjellët edhe në të ardhmen duhet bazuar në metoda të tilla, të atyre njerëzve të cilat kanë dituri t'i bëjnë këto. Jo çdo kush që ka një qasje ndaj monumenteve mund të merret me restaurime dhe me rindërtime të tilla. Ki parasysh që amatorët janë shumë të guximshëm sepse sa më pak di, aq më shumë di. Kjo është paradoksi i amatorit, ndërkohë që këta njerëz cilët kanë shpenzuar jetën e tyre duke u kualifikuar dhe rikualifikuar në një objekt veçantë, në një fushë specifike siç është fusha kështjellave ku është Zoti Karaiskaj apo Zoti Baçe që janë ekspert të mirë fillt me fjalë. Ata gjithmonë janë shumë të kujdesshëm dhe shpesh herë thonë unë nuk e di. Falë, nuk e di, e dëgjon më tepër nga një i ditur sesa nga një i paditur. Ky libër është pajisur edhe me një parathënie nga Aleksandër Meksi, i cili është i njohës, ndofta jo i nivelit të parë si Karaiska i tij kështjellave, po është një njohës i nivelit të parë i epokës kur këto kështjella ndërtohen dhe Aleksandër Meksi është një ndër njohësat më të mirë, mos më i miri i periudhës mesjetës vonë, i antikitetit vonë dhe të mesjetës në Shqipëri dhe kjo i jep dhe natyrisht eksperjenca e tij e gjatë e punës në këtë fushë i ka dhënë të drejtën të ketë po themi autorsi po dhe ekspertizë edhe mbi objekte që dalin jashtë tipologjisë, së objekte me cilat ai është marrë, që kanë qenë kryesisht kishat mesjetare dhe edhe xhamit, ka njëri mjaft mira, që do të thotë që për sa i përket mjeshtrave, se mjeshtrat ata ishin, shpeshherë ai që ndërtonte një kishë madhështore ishte i aftë
të ndërtonte, po flasim në nivel ndërtimor dhe kështjellat. Mund mos ishte javë të fustë të teknologjitë e fundit, si kurse të thamë, por përgjithsisht mjeshtrat ishin ata, kurse projektuesit ishin që ndryshonin. Kështu që besoj që ky libër i cili është rekomanduar kaq në mënyrë, po themi, kaq të gjallë edhe nga Alexander Meksi, krijon një ekspertizë më shumë që të gjendet patjetër në tryezat, jo vetëm studiuesve, po të kujdo që kërkon të njohë kështjellat tona. Libri është edhe si një katalog nga ana tjetër, ku janë të rreshtuara me rreth kështjellat kryesore të Shqipërisë. Më kryesoret, ato që neve, do më thënë, paka shumë i dim, i njohim, po nuk e dim. Për shumë, a i ka një rreshtim alfabetik, pra ka ndjekur jo rendin kronologjik, po rendin alfabetik në libër, fillon me kështjellën e Ballecit, me Bashtovën, me Bejkovën që është në Kolonjë, me Beratin, me Butrintin, dhe për të përfunduar me kështjellat, po themi, në fund fare, me Tepelenën, me Tiranën, me Vranishtin, me rend alfabetik dhe KV-ja. Kështu që në këtë pikpamje është shumë kollaj edhe të gjendet materiali që kërkohet, në kuptimin e konsultimit të kësaj vepre, e cila pasuron shumë edhe, po themi, bibliotekën e shumë të rralluar që kemi ne në Shqipëri të këtij tipi librash. Sot që ne flasim, janë funksionale, funksionojnë apo mund të përshtaten normalisht brenda kuadrit ligjor? Ki parasysh një gjë që përgjithsisht edhe Karta Evropiane e Restaurimit, po përgjithsisht gjithë restauratorët metodik dhe teorik bien dakord në një pikë që restaurimi më i mirë i një objekti ose më mirë themi rjedhimi më i mirë i një objekti pas restaurimit ose mirëmbajtjes është kur ai përdoret në funksionin për cilën është ndërtuar. Që do të thotë një banjë turke, banjët turke në Kruj, për shembull, që për fat keq ishin një dështim në restaurim, do duhej të përdoreshin si banja turke përsëri. Pra të bëj me atë teknologji banja etj etj. Një shtëpi e mesjetës vonë, po themi, në Gjirokastër ose në Berat, do duhet përdori po si shtëpi, po si rezidencë. Një, po themi, një ambient, një hall i rëndësishëm në një pallat publik të kohës, po themi, të pashallëqeve, do duhej që mund mos kishe funksionin administrativ që ka patur, po do duhej prapë të ishe me funksion publik, në mos administrativ një funksion që mund të shërbente për një muze, si kurse është katedralja në Kalan e Beratit, ortodokse, katedralja ortodokse, i cili shërben si muzeu Onufrit, pra ka një funksion publik ku futen njerëz, qoftë edhe masa njerëzit, sepse është ndërtuar për të futur njerëzit dhe për të qëndruar masa njerëzit. Për kështjellat kjo është çik më e vështirë. Është vështirë që ti të përdorësh një kështjellë për qëllime mbrojtëse sot, sepse ne dimë që teknologjia nuk e lejon. Kështu që përdorimi i kështjellave ka ndarë shumë opinionet e njerëzve. Sot në Shqipëri kështjellat kryesisht janë ripërdorur pjesë veçanta të tyre sepse janë të mëdha me funksione restorative. Pra është bërë një bar, një restorant etj. Dhe për sa kohë një kështjellë përdoret e tillë, shkon edhe mirë, por nëse ne gjithë kështjellat do i bëjmë bare edhe restorante, atëherë këtu ka një problem shumë të madh. Pra kërkohet një diversifikim i ripërdorimit të elementëve të veçantë në këto kështjella, një ripërdorim i cili në një mënyrë apo një tjetër në mos të jetohet sikur se është jetu kështjella të sjellja të epokë. Pra të jenë pak didaktike, të jenë edhe muzeale në një farë mënyrë, duhet të jenë muze të cilat tërheqin njerëzit. Jo muze që ti futesh brenda dhe shikon fotokopje ose fotografi, ajo nuk i vlen më askujt sot në epokën e internetit, shohin internet, njerëzit nuk kanë nevojë të shkojnë deri atje. Por mund të ketë elemente të tillë, interveprimi, mundësira virtuale për të konsultuar gjëra, për të parë gjëra të cilat mund shifen vetëm në një mënyrë të caktuar dhe të shpjegohet sepse dhe si kanë shërbyer. Gjëra të tilla besoj që mund bëhen shumë mirë. Supozojmë sa për të marrë një shembull, nëse flitet për këtë kullën që ka rindërtuar Gjeraku këtu, në qovë se do të përdorim më mirë kësaj nuk do të ishe restoranti, pa përse kjo është bërë restorant dhe okej, thash, përsa ko bëhet një, dy, mund të funksionare, po jo, kur bëhen gjitha. Këtu shumë mirë mund të vendosesh edhe balestrierat, balestrat me cilat gjuhej armiku nga dritare, dhe ti kur u fusi brenda këtij ambienti, çdo kush do të ta vizitonte dhe të shikonte se si një luftëtar i mesjetës mbronte nga kulla me çfarë mjetësh. Në për libra nuk është aq didaktike sa ta shohësh me sy, se si karikoi
balestra, vendosi shtiza aty se si goditej me atë, ose pushkët e para, mund vendosesh i modelet pushkëve të para, të cilat mbështeteshin me shkop në tokë, nuk i mbante njëri në dorë dikur. Pra, gjëra të tilla mund të shërbenin për të kuptuar dhe për të futur në epokë. Kjo do të ishte jo më një ripërdorim kuptimin mbrojtës të këtyre, por në kuptimin për ta kuptuar më mirë historinë dhe për ta kontekstualizuar, atë kontekstualizimi është themelor në të tilla raste. Për ndryshe ti e kundron kështjellën nga jashtë, mbas e futesh dhe brenda për të ngrënë një drek, po ti nuk e dal me impresionin, me mbresën që ajo që ke parë ti ka qenë një kështjellë e shekullit të 15 apo të 16 dhe se kjo ka qenë rezidenca e Bamica Kastrioti. Por okay, ke ngrënë një drek kançme në një kështjellë